Aktet e ekspertimit do të çojnë tek detajet e lëndëve e përbërjes këtyre, por edhe duke u referuar asaj çfarë kanë thënë para zoti Basha apo zoti Bardh dhe gjithë njerëzit zyrtar të Selis aktualisht, edhe nëse ka qenë pjesë kësaj shurje së zjarrit, sigurisht është një lëndë që krijon probleme rrezikshme për shëndetin. Edhe pastaj tek gazi, se ka edhe gjëra të tjera, nuk janë gjetur shumë nga gjërat që janë parë nga kamerat, nuk janë gjetur në godinë nga kontrolli fizik që është bërë. Besoj se policia është një nga edhe nga porosia, fasoneria që ka marrë, prokurori shpesh thonë nëse një vendngjarje do ta kesh të sigurt, puna e parë që duhet të bësh do të largosh policinë nga vendngjarja. Nga shqetësimi për administrimin e provave që mund të ndikojnë. Që mund të ndikojnë, që shpeshherë vendngjarjet edhe janë prishur nga ndërhyrja e tyre. Këtë rast ka pasur edhe Vullnet për të mos e gjetur bio, por vajtja e prokurorës së rrethit në vendngjarje dyshti ishte një shenjë mirë në këtë herë, se ka pasur episode rezistence të drejtuesve të Partisë Demokratike që hetimi apo le të themi kontrolli i vendngjarjes të bëhej më tepër jashtë godinës e brenda godinës, por këngulja e drejtuesës së akuzës kursit të rrethit, po veprimet përshkruara të para janë kryer vërtet në një kohë të shpejt, dhe kjo i bën mirë hetimit. Asë pretenduesit e ditës së 8 janarit, pra nuk ka pasur kallëzime konkrete ndaj, janë marrë gjithë deklarimet. Dhe pasaj do tjetë prokuria që vendosë në basë të deklarimeve dhe provave të tjere, dëshmive të marra, të ngrej akus për kace nga ndaj personave që kanë konsumuar këto vepra, element veprës penale të pak në konsumuar dhe publikisht.